Në mbrëma të gjithëve, unë jam Juri Krisafi dhe si shdo mbrëmje do të shojmë bashkë zhvillimet kërësore të ditës i para burgosuri Ilir Meta do të rinë një dhomë survejimi në burgun 313 dhe sjeljet e ti do të vëzhgohen dërë në një vendim tjetër të drejtorisë burgjeve. Burimet i thana bëtë së njusë se gjëndje ishë presidentin për momentin është e qetë, dërkoj që në tre ditët e shkuara nga arestimi dhe dërë të gjyqi, Meta shfaqi situata tensioni dhe qeku i librimi. pasi i e posaq me vendosit alër në burg i lirë meta rethorës në në të mbrëmjës e 23 e tretetorit, u transportua nga bloku i siguris për në burgun Jordan misja. Meta natën e parë në burg e kaloi vetëm në një dhomë survejimi në paraburgim. edhe ditën e dy të burgut, presidenti i partijës e liriz do të qëndroj në ambjendet e dhomës e survejimit dhe në një vendim tjetër nga burgu 313. A përcë njës më sonë se ndryshën nga së është faqën në sancën e të mërkurës, ku ka sulmuar prokurorët e spak me tonët e larta, Brenda që Ilir Meta ka qënë i qetë, a i ka komunikuar normalisht me stafin e burgut, dërsa nuk ka shfaqër problematika as me shëndetin dhe as me vendin ku po qëndroni izoluar. Në aerosje, Meta ka dali vetëm në një ambient të vequar për shkak të pozicionit të ti si personen dhe në hetim. Si pas asaj që farpar shikohet në regulorën e brëndshme të burgut, Ilir Meta mund të qëndroj në dhomën e survejimit nga një dhe në dhjetë dit, pasi të kryhen të gjitha procedurat shëndetsore, rezik shmëris, por edhe statusve që ka mbajtur gjatë jetës së ti në politik, me të apritë të vendoset në dhomat normale të paraburgimit dhe në përfundim të procesit gjyqësor në dajti. Mësot se i vetmi që ka pasur komunikime ishë presidentin Ilir Meta, ka qënë avokati ti mbrojtës. Kujtojmë se ishë presidenti Ilir Meta, aktualisht kryetari partisë së liris në opozit, u arestua të hënën me urdhër të spak për veprat penale të korupcionit, pastrimit të parave dhe mos deklarimit të pasuris. Në nëhetim për të njëjtë në akuz, është edhe deputetja Monika Kryvmadhi, bashkëshor të Ilir metës, me të cilën ndodhet aktualisht në proces divorci. Sali Berisha nuk shkoj sot në gjukat në seancën e partë të gjyqit në dajti për akuzën e korupcionit. Avokatët e Berisha kërkuan më shumë kohë për njohjen me dosjen voluminozët të spakut për privatizimin e ish kompleksit partizani. Gjyqtarja pranoj kërkesën e tyre dhe shtyu me një muaj seancën para prake ku do të vendoset për nisin e gjykimit në ish kreministrit të marë i pandeur për korupcion. Seanca para praken dhe ish kryeministit Sali Berisha dhe ndridotia Marbro Maltezi dhe tre personave të tjerë të marrë të pandehur për dosin e privatizimit i ish kompleksit partizani nuk është zhvilluar nga gjukata e posatshme. Me kërkes të avokatve mbrojtës të personave të pandehur, gjyshtarja Flojera Davidi, caktoj i e radhës, më datën 25 nëntor në, në orën 12 me qëllim për t'ju lënko atyre të njëhen me dosin voluminoze. Seanca e sejntes ku pritë të vendose kalimi ose jo për gjykim, da i shkujë Ministri Berisha, kërë e fundit nuk ishte i pranishëm, ndërsa prokurori e posaqme i ka kërkuar gjykatës që i shkujë Ministri Sali Berisha të gjykojt për akuzën e korupcionit pasiv, e ndërsa Maltezi, përveç korupcionit, edhe për atë të pastrimit të parave. I shkujë Ministri Sali Berisha prej datës 30 djetor të vitit e kaluar, mbajt i izoluar në banes, me të njëtë masigurie është hetuar edhe dhëndritia marë për Maltezi, ndërsa Fatmir Bektashi, Andja Pustina dhe Gjimi Begeja janë hetuar në gjëndje të lirë. Progrori e posaqme ka dyshime se Berisha në cilësin e Krye Ministrit kanë zirakte nën ligjore për të favorizuar dhe ndërjetia Marbro Maltezi, që përfajson të familit e ishpronarve, duke përfituar pa për dresisht si përfaqen e tokës dhe në këmbim të shumave të parave. Deputetet e Sali Berishës që kanë shkuar në Strasburg për të protestuar kunder drejtsisë sëre dhe institucionove të saj, thanë se u kanë treguar europarlamentarve edhe për arestimin e Ilir Metës që kanë quajtur një akt të rënd. Në dyrët e Parlamentit Europian nuk ka trokitur vetëm Sali Berisha për mes deputetve të ti që ndollen atje prej së martës. Por eurodeputetet kanë dëgjuar dhe për Ilir Metën që demokratët u a kanë përshkruar skenën e arestimit e alatit të tyre në rrugë të hënën. Për mua, rreth jo arestimit, se nuk ishte arestim, a ishte shte rëmbim në mes të ditës të ishtë presidentit, ishtë kërë ministrit dhe ishtë kërëtarit e parlamentit Zotit Meta. Pamet ishtë në shokuese, nuk mund të ndodhe një pamet tjil për një ishtë president. Pasa Liberishës dhe Ervin Saljanjit, deputetët demokrati kanë shprehur zyrtarve Europianë, Shqipcimi mbi gjendjen e opozitos jo largë zgjedjeve. Jemi vetëm 5 muaj para zgjedje parlamentare dhe neve informuam të gjithë miqët tanë dhe të gjithë personalitetet që takuam në lidhje me leadershipin e opozitos, të gjitha partive të opozitës që është ose është në arrest në Shtëpijak, ose arrest me burg, ose është kërcënohet me qështjit të ndryshme, pra të kalëzime penale apo qështjit të ndryshme në, në gjukata. Morën bështetit të pak kufizuar për kërkesa tona, tha Vokshi ndërsa pozitarët do të vjojnë mos bindje civile në Shqipëri. Një prej kërkesave kërësore tonat ishte një qeveri teknike, një qeveri caretaking government, e cila të kujdese pra për muajt e fundit për organizimin e zjedjeve të lira dhe të ndershme. Grupi Demokrat Sakaj zhvilloj takim e kretarin e komitetit bëhe Shqipri në Parlamentin Europian, gjithashtu me eurodeputetet e grupit parlamentar të konservatorve dhe reformatorve Europian këtë të tejnë I ekstraduar nga Belgjika, Leonard Duka ka folur për her të parë në gjukat për disa nga njarjet e rënda kriminale për të cilat aje akuzohet nga drecësia. Duka tha se nuk kishte lidhje me vrasjen e Santiago Malkos. Prokuroria ka dyshime se vrasja ka ndodhur pas për plasjes u Dukës dhe Vis Martinajt për lorat e fatit. Duka tha se me Malkon nuk ka pasur as një konflikt, dërsa të dy kishte njohor Martinaj, me cilin kishte një njohje 15 vjeqare, dërisa rrugët e tyre undanë. Në gjygatën e posashme ka njësur procesi për Leonard Dukën i akuzuar si porositës dhe organizator për vrasin e Santiago Malkos, gjare i kjo e ndodhë në gusht të vitit 2019. Në seancën e sejentes, Duka ka më uar për fëshirin e tinë në gjaren e ndodhër 5 vite më parë, ku mbeti i vrar ishe efektivi policis Malko, që një edhe si i djath i ervis Martinaj. I pyytur nga prokurria se ku ndodhe ditën që ndodhi atentati, Duka ka treguar se është shëqyruar policia, dhe pasi është lën i lirë, është palur në kërkim. A i ka të reguar se kishte njohje me Malkon, por nuk kishte asë një konflikt me të, dërsa personi që ka prezentuar, ishte ish miku i ti Ervis Martinaj. Shoku i përbashkë që nga ka ullë është Ervis Martinaj. Këtë të fundit e kam pasur shok prej 15 vitesh. Më pas, jemi ndarë dhe kam gzuar respekt për të, se cili mori drejtimin e vetë. Ndërsa prokurorie posaqme ka dyshime se vrasja e Santiago Malkos ka ndodhur për shkak të konflikteve me santarve të Fisit Duka dhe Ervis Martinajt, për shkak të konflikteve për lojrat e fatit, por Duka mohoj konfliktet me Martinaj që rezultone ndë ishtë dukur prej më shumë se dy vitesh. Me bas jemi marne, a i ka pasur shumë biznese, i kemi pas të përbashta pas taj undam, nuk kemi pasur asnjë një mardhonje mes me e dhe Ervis Martinajt, pasi jemi ndar edhe pas ndam bizneset, kemi qëndruar ndë një herë në shëshëri të përbashkëta. Nuk kemi pasur as një konflikt asun dhe as familja ime. Hetimet e përgurisë të posashme ka zbuluar se vëlezit Leonard dhe Elis Duka janë organizatorët e vrasjes së Santiago Malkos për shkak të përplasive që kishe me Ervis Martinaj. Në gjare e rëndë do në gusht të vitit 2019 në rrugën Gjafize Keko në Kryoj teksa të kësa ishe efektivi policisë, Santiago Malko, një edhe si krau i djath i Ervis Martinajtë. Prokuroria e Tiranës ka dërguar në gjyqë Fation Muratin, i cili është shpalur në kërkim për pjesmarje në organizatë kriminale dhe trafikim të lëndve narkotike. Pas përfundimit e etimeve, Prokuroria ka sekwestruar disa pasurit të ti të, të cilat a i kishtë vendosur në emër të familjarve. Prokuroria e Tiranës dërgon për gjykim dosje në Fation Muratit, një personi njohur i botu së krimit, duke akuzuar atë për pastrim parash. Si pas prokuroris, Murati nuk justifikon pes pasurit të registruara në e mërtënënës dhe vëlezerve të ti, dhe i ka kryuar ato nga aktivitetet kriminale, kryesisht të trafikimit të lëndve narkotike në Itali gjatë periullës 2014-2015. Nga etimet ka rezultuar se Fation Murati nuk justifikon 317 m2 garaj në Tiran, si dhe 3 automjet e luksoze. A isha aktualisht i kërkuar në nivel kombëtar për evazion në vitin 2015-et, pranimin e mallërave të vjedhura, posedime abuziv të armëve, pjesmarës në krime dhe për trafikim të lëndve narkotike. Fadion Murati vion të jetende në kërkim nga policia. Emri ti është i përfshirë në disa njëjarjet ndryshme. Në mars të 2023, -të, a i shpëtoj një atentati që ju bënë në lokalin e ti në zonën e Domboskos, në Tiran, ku vra banakirja Mimoza Paja dhe u plegoson gjeshtë personat të tjerë. Në ditën e dy të vizitës në Tiran, presidentja e Komisionit Europian Ursula von der Leyen u takua me kreun e shtetit Bajram Begaj, ata diskutuan për integrimin tashmë shmë që vendyjnë ka hapur edhe grup kapitullin e parë. Si që informoj presidenca, Begaj përgëzoj presidenten von der Leyen për vendosin e integrimit të Shqipëris dhe të Balkanit përëndimor në bëje në kryet të përparsive gjatë mandatit të dy të saj si presidente e Komisionit Europian. Këtu përmendi edhe angazhimin e saj për përshpetimin e apjes e të, të gjithë kapitullve me Shqipërin dhe në fund të vit sukses. Shqipëria dhe institucionet shqiptare do të përmbylli në kohë dhe me sukses kapitujt të themelor, duke ecur në këtë mënyrë me të njëtin rritë më aspiratën e shqiptarve për antarësimin e plot në bashkimin e Europian është shpreur presidenti. Rorja Meloni nuk të nga marveshja me Shqiprin për trajtimin e emigrantëve të palishëm, kërë ministra italiane thot se për piekjet e opozitës për të penguar këtë marveshje do të dështojnë. Meloni tha se opozita italiane nuk mund të ankohet në Parlamentin Europian për një marveshje të miratuar në Parlamentin e vendit. Meloni e quajti të parësueshëm bendimin e gjukatës Romës për këthimin e emigrantëve ga gjadrën në Itali. Kure ministri e italiane Gjorgja Meloni është prehur në një intervjist për il tempo se ajo nuk do të dorë nga mërveshja me Shqipërin për trajtimin e emigracionit paliqëm. Meloni deklarojë se ndonë se opozita po përpichet të nëzjerë pengesa në zbatimin e kësaj mërveshje, ata nuk duhet harrojnë se protokolli u miratuar nga parlamenti. Më ka habitur kërkesa e euro deputetve të pëdës në parlamentin e Europian për nisje në një procedure kundër Italis për protokollin Itali-Shqipëri. Dje detyrim të kujtoj se protokolli është miratuar nga Parlamenti Republikës e Italis, dhe nuk është normale që përfajsuesit italian të shkoj në Evropë për të kërkuar dënimin e Italis. Nuk do të lejoj që të të shmëntohet një model që ne kemi identifikuar se është në përpukhtje të plot me ligjin italian dhe evropian, sepse ka një pjesë të politikës që nuk është të akord me këtë interpretim dhe se si është menagjuar e emigracioni, jam e vendosur të eci për para. Kretare e qeveris italian e folje edhe në bivendimin e gjukatës e Romës për të këthyrë 12 emigrantët që mbëritën në gjadër sërish në Italië. Meloni u shprej se këj vendimi drejtsis italiane ishte i parë sueshëm. As një shtetë ligjor nuk mund të i njëroj e flukseve migratore dhe luftën kunder emigracionit të palishëm, sepse këj emigracionit palishëm është armiku i emigracionit legal. Unë mendoj se edhe gjithësori është dakort me mua. Vendimi që këtheu e emigrantët nga Shqipëria është i parë dhe i diktuar nga një vizion shumë i ndryshëm nga i qeveris. Gjushtarët i referohen një vendimi të gjukatës evropiane, por mos njohja atyre emigrantëve të rregull. Filloi shumë më herët. Një nga gjyshtarët kishte deklaruar publikisht ku ndrstimin e tij ndaj protokollit Itali-Shqipëri. Meloni e quajti një sukses marrëveshën mes Shqipërinë dhe Italinë, ndërsa i rikujtoi opozitës italiane se në fakt Brukseli po e merr si shemb këtë protokoll mes Romës dhe Tiranës zyrtare për të trajtuar krizën e emigracionit të paligjshëm. Protokolli Itali-Shqipëri është një projekt që realisht mund të ndryshoj temën e menaxhimit të flukseve migratore. Këtë e kuptojnë të gjithë. E kuptojnë vendet evropiane që po në mbështesin. Ju kujtoj se tema për të gjetur zidhjet e reja për trejtimin e qështjes e emigracionit ilegal ishte edhe në konkluzionet e mbledhjes e fundit të këshidhjet evropian, Ka pasur edhe një letër nga 14 vendet të bashkimit evropian që i kërkonin komisionit të analizoj, të thellojt dhe të marrë në konsiderat mundësit për të përsëritur këtë model. Êshtë e qartë se kush do të ndalëj emigracionin ilegal, e kupton se këj mund të jetë një qeles këthese në anën pozitive, dhe kush nuk do që kjo të ndalet, e kupton se kjo mund të jetë një këthesë negative. Tuk e njësur nga sezoni jartës shënveror, pushuasi do të kenë më shumë plazhe publike, reguloria e re e publikuar në fletorën zyrtare, përse këtonë se një treta e vijës bregdetare do tjetë plazhë publik. Si pas regulore së re, përparsi në menagimin e plazheve do të kenë hotelet, ndërsa hapsirat e plazheve që i kanë pasur bare dhe restorantet do të kalojnë bashkive. Ndryshojnë në regulat për funksionimin e plazheve në vend, Regulloria të shmë ka hyrë në fuqi pasi është botuar në fletore zyrtare dhe parashikon një sër element është të rrinë se si do të procedohet për sezonin e ardhëshëm. Për parësi në menajimin e stacioneve të plashti do të kenë strukturat akomoduese e konkretisht hotele që janë në aferësit të plashtëve. Aplikimet për stacionet e plashtëve do të bëhen në i Albania në bashkëpunim me njësit vendore. Ndare e si përfaqe së plashtës si plashtë privat apo publik, do të kryet si pas gjatësis në vi lineare të hartës së propozuar nga njësia vetë qeverises vendore, ku në gjdo një mi metra vi lineare, 300 metra do të jenë plash publik. Po ashtu në regulore, përcektojnë regula edhe për lërgësin për qadra dhe ndenjëset e pushuezve, për të cilët duhet të respektohet një distans për e të pak të ndjetë metra nga vija e bregut të detit apo liqenit. Plashe do të ndahen në 4 kategori, Në bazë të vijës së bregut të detit ose të liçenit dhe të karakteristikave të tjera natyrore, të gjitha stacionet e plazhit do të kenë detyrimin e vendosjes, mirëmbajtjes dhe ruajtjes së kushteve higjienike dhe të sigurisë për jetën. Po ashtu me an të shpenzimeve të tyre, ata do të kenë detyrë që të ruajnë pastërtinë e detit dhe të bregut të detit për zonën para stacionit të plazhit. Fermerët kanë afat dheri në nëndë nëntorë për të përfituar nga skema kombëtare e investimeve. Zëvendus Krye Ministri e Baluku kërkoj drejtuaz vendorë që të mbështesin fermerët me gjdo dokumentacion të nevojshëm që u duhet për aplikim, dërsa Ministria Denaj theksoj se sfidë mbetet rritja eksporteve dheri në 1 miliard dolar dheri në vitin 2030. Fermerët në të gjithë vendin kanë afan deri në datën nëndë nëndëtor që të aplikojnë për të përfituar investime nga skema kombëtare e bujësies. Zëvëndus kërë Ministria Belinda Baluku e shëqëruar nga Ministria e Bujësis, Anila Denaj, prezentuan nismë në lushnje. Zëvëndus kërë Ministria i kërkoj kërë bashkjakve që të ndihmojnë fermerët në koreale, me dokumentat që i duhen për të aplikuar. Por nëse të gjuhat, një nga elementet shumë të rëndësishëm që kërkohet, është edhe leja e ndërtimit pra në rastin e serave. Kështu që të dashur kërëtarë do duhet bashkëpunim maksimali juaj me fermerët që të plëcojnë kushtet dhe të mosket vonesa. Kemi justifikime që të humbim kohën apo të në digjen fondet, pasi është gjithë shka shumë e letë për të aksesuar dhe nga nga tjetër është zhëbëroja dhe ministria do jenë aty për të pranuar gjitha aplikimet, si shdo jenë dhe kryetarët dhe bashkit në dispozicionin tuaj për të marrë gjitho dokument që duhet plëcoj aplikimin. Ministri e bujësisë, një ladena i tha se sfit mbetet që eksportet bujësore të arrin në një miljard dolar dheri në vitin 2030. Kjo pjesë e Shqipëris, po pjesë a ju lindore, dhe kjo është skem komptare për gjithë Shqipërin, ka qënë ekspozuar nga breshri, sepse ndryshimet klimatike na kam bërë që të jemi edhe ne uh, të goditur, edhe pse në të mbrojtur nga shumë male. Dhe rjetat andi bresher, të cilat duhet dhe të përdore nga të gjithë pëmët frutore dhe në këtë zonë, se jo pak kemi vizituar që ka uh, sheg, ka fruta, ka, uh, ka pjeshk, dhe është e nevojshme që ne të mendojmë si të imbrojmë, si të parandalojmë dëmtimin, dhe kjo zonë më që ka perimet dhe ka hambari i Shqipëris, ka një objektiv shumë të madhë, një miliard dolar eksport në 2030-ën. Sot jemi në gjusëm të rrugë. Në dispozicion të fermerve për këtë skem nga bugjeti shtetit janë vendosur 5 milion euro të cila do të mbështesin investimet në sera, rjeta antibreshër, mekanik bujësore e akuakulturë. Infarktet apo goditit e trurit janë shtuar në dieshëm dhe si pasmjekve prej e tyre mund të bëhen edhe moshat e reja. Specialistët neurologë prelemrojnë se kontrole të këmjeku duhet jenë urgjente nëse ka dhimbje kokët të paza konta dhe të forta. Një dhimbje të fortë koke që ndodhë papritur dhe shëqërohet me humbje të vetë diesë, konsiderojen i urgjensë neurologike dhe kërkonin dhimbje kësora. Këshilla vjen nga mjekët neurolog në qendrën spitalore universitare në Tereza, të cilët po vërejnë shtim të aksidenteve vaskulare cerebrale, ku infarktet e trurit zënë rrët 80% rrasteve dhe hemoregjit rrët 20%. Presim me infarktet e trurit shkojnë nga 5, 7, ndo njëherë edhe 10%, me herë më shumë hemoragjia, po herë më shumë ishemi të, të, të trurit, por sigurisht që fluksi është shumë i lartë. Një dhimbje fort koke, e ndodhë në mënyrë të papritur, e shëqyruar me humbje të vetë dies, apo ndonjëherë me episode të fortat të vjellash, një dhimbje fort koke që ti nuk e ke provuar as njëherë më parë, është urgencë nërologike. Do pa tjetër vlerësuar, sepse mbrapa mund të shfshihet një, malformacioni në vetë gjakot të trurit e, e ndjekur më pas nga një hemoragjie të trurit që nuk është karakteristik vetëm e moshave të treta, por është karakteristik e moshës e re. Ndryshen nga sa mendohet këto nuk janë problem vetëm i të moshuarve. Diagnostikimi i vonë dhe shtimi i faktorve të rezikut shpesh të menagjueshëm, po i kthejnë shumë persona mbi 20 vjeqë në pacientë të mjekve neurologë kemi të sëmundje mundit cerebrovaskulare dhe të këtë pacientët që janë mbi moshën 20-25 vjeç. Pra kemi një numër më të lartë pacientës të kësaj grupë moshe, pikërish për këtë arsye të diagnostikimit të vonshëm të faktorve të riskut dhe të keq menaxhimit të këtyre faktorve apo dhe të jetës sedentare dhe të jetës jo fort të rregullt që bëjnë sigurisht duke targetuar veten si një grup moshë jo në risk për sëmundje cerebrovaskulare kryesisht e faktorët që qënë faktor të modifikushëm, janë hipertensioni arterial, është fibrilacioni arterial, është diabeti, melitus, që, që e rrisin këto e tre patologjit të rëndësishme, që e rrisin shumë incidencën dhe prevalencën e aksidente vaskulare cerebrale. Pas të e pa tjetër që ka dhe faktor tjerë të ampirjes dislipidemis të obezitetit, apo dhe faktorë të tjerë që kanë lidhje me enti gjakut. Aksidentet vaskulare cerebrale, janë shkaku i dyti vdekjeve dhe invaliditetit në të gjithë botën. Tendenca në rritje e tyre ka bërë që mjekët të ndërmarin fushata ndërgjëjësuese me qëlim modifikimin e shkaqeve që qojnë e infarkte apo hemoregjit të trurit. Në amantja të vlorës është të zbuluar një skulptur që me ndohet se daton në shekullin e par ose të dytë para lindjes së krishtit. Dretoria e trashgjimi kulturore në vlorë konfirmon se gërmimet do të vjojë në parkun e Amantias, pas i bëhet fjal për një zonë shumë të pasur arkeologike. Amantia e vlorës por i kthehet në qendër të vëmondjes me një zbulim arkeologik të rëndësishëm. Bëhet fjal për një skulptur që me ndohet se daton në shekullin e par ose të dytë për alindje së krishtit. Skulptura është gjendur në pjesë të ndryshme të saj dhe është tashmë pjesë e studimit që po kryhet për të nxjerr edhe më shumë të dhëna. Ajo është një skulptura antike e cila nuk është zbuluar e tëra, por pjesë fragmentet të saj. Ajo është në proces studimi, e cila do të kaloj edhe kjo studim për miratim në Këshilla të Përkatës dhe pasi të vlerësohet nga specialistët përkatës do të kemi një vlerësim përfundimtar se kujt periudhe i përket dhe çfarë simbolizonte kjo skulpturë e gjetur në parkun arkeologjik. Drejtuesi i dretorisë e Trajgjimis Kulturore në Vlorë konfirmonë se në parku në Amantias, zgërmimet do të vjojnë pas i bëhet fjalë për një zonë shumë të pasur arkeologike. Ne po grukmojnë për balë stadiumit antik të Amantias, ku i, uh, përmëndet me toponimi në logu i pazarit ose pazari vjetër i parkut arkeologik, pas i aty ka uh, themele, ka rëndës. Uh, rënoja të cilat rruen dhe janë në proces gërmimi arkeologjik për të zbuluar dhe për të nëzjerë edhe aty do të thosha monumentet të rëndësishme pjesë për bërse e këti i parku arkeologjik. Ju vetëm në Amantja, por të ka një puna edhe për katër si të të tjera të rëndësishme në vlorë dhe sarandë mes të cilave restaurimi i kullave të dërvishaliut dhe fasada e kishës katolike në vlorë. Përfundon këtu këju edicion informat informativ, por si gjithmonë në faqen të në të internetit, Abëcën gjeni pika lëgjeni shdo shvillim të fundit, si dhe në radio Abëcën 105 FM. Në orën një zetë, vjen real story me Sokol Balën. Bashmur të kofshim nesër, në orën në të mdjetë. Më rëpafshim.